keni parasysh kur shikoni një film të mirë horror dhe ju bën të kërceni nga vendi, sigurisht që është një tronditje, por ajo kalon shumë shpejt. Por kur një grua britanike hyri në banesën e fqinjës së saj të moshuar, ajo pa diçka që e tmerroi aq shumë sa nuk e mendoi se do të kalojë ndonjëherë. Uluni dhe rehatoni sepse nuk do të ndiheni rehat për një kohë të gjatë, pasi do të zbuloni saktësisht se çfarë tronditje aq shumë gruan, si dhe do të vizitojmë edhe disa shtëpi të tjera vërtet të tmerrshme gjatë rrugës. Një fillim i ri. Fqinjët mund të jenë më të mirët dhe më të këqinjt, por Lucy Ashton nga Fulham, Angli, nuk dinte asgjë për gruan e moshuar misterioze që jetonte përballë saj. Pavarësisht se ato jetonin në të njëjtën ndërtesë për më shumë se 20 vjet, gruaja kurrë nuk ishte lejuar askënd të hynte në shtëpinë e saj, megjithëse askush tjetër përveç Lucy-t nuk e kishte provuar ndonjëherë. Ajo dukej se nuk kishte asnjë të afërm apo miq, dhe pothuajse nuk kishte parë kurrë jashtë banesës së saj. Edhe kur Lucy u përpoq të fliste me të, zonja e vjetër ishte jo miqësore dhe mbajti distancën. Por më pas, një ditë në vitin 2016, e moshuara nuk po arrinte të futej brenda banesës së saj. Për fat, Lucy ishte përreth dhe ndihmoi të kthehej brenda, pavarësisht se mezi e njihte. Kur Lucy shkeli brenda banesës së gruas, ajo u tmerrua. Kudo kishte jashtëqitje njerëzore dhe era që vinte ishte vrastare. Çdo sipërfaqe e vetme ishte mbuluar me papastërti. Pislloku ishte pothuajse i papërshkrueshëm. Jo se papastërtia ishte problemi vetëm, mobiljet ishin ngrisur në copa dhe shtrati i saj ishte zhytur plotësisht në vetvete. Gruaja e moshuar duhet të ketë qenë duke fjetur në dysheme. Nëse dikush tjetër do të kishte parë këtë tmerr, mund të ishte larguar menjëherë, por jo Lucy. Pa u ndalur për të menduar, ajo filloi të punonte duke hequr gjithçka nga shtëpia. Ajo hoqi gjithçka, deri në ndenjësen e tualetit. Megjithatë, nuk ishte vetëm banesa që kishte nevojë për pastrim. Zonja e vjetër kishte probleme me lëvizjen dhe për këtë arsye nuk ishte larë për 13 vjet. Në mënyrë të pabesueshme, Lucy mori përsipër t'i bënte gruas banjën e saj të parë në më shumë se një dekadë. Më pas ajo filloi të pastronte banesën sa më mirë që mundej. E vetëdijshme se ajo do të kishte nevojë për ndihmë, Lucy postoi në Facebook duke shpjeguar situatën dhe përfshiu një listë të gjërave që i duheshin. Ajo u habit nga përgjigja. Në vetëm 24 orë, miqt dhe të huajt i kishin dërguar pothuajse gjithçka që ajo kishte kërkuar, dhe madje disa i ofruan të vinin dhe të ndihmonin për të pastruar. Duke punuar pa u lodhur me disa vullnetar të jashtëzakonshëm, Lucy filloi një nga transformimet më të mëdha që mund të keni parë ndonjëherë. Përveç se pastruan gjithçka, grupi zvendësoi mobiljet e prishura të zonjës, rregulloi televizorin e saj dhe mbushi dollapët dhe frigoriferin plot me ushqime. Madje zvendësuan dhe rrobat e vjetra në garderobën e saj me ato të dhuruara nga komuniteti. Përfundimisht, pas 60 orësh të mundimshme, gjithçka ishte kryer. Banesa ishte bërë krejtësisht e panjohur. Megjithatë, më e rëndësishmja nga të gjitha, zonja e moshuar më në fund u hap dhe foli rreth vetes. Rezultoi se ajo vuante nga probleme të shëndetit mendor, si dhe nuk kishte miq apo familje për ta ndihmuar, por fal Lucy-t dhe mirësisë së ekipit të saj, ditët e izolimit mbaruan. Gjatë 2 viteve të ardhshme Lucy vazhdoi ta shihte gruan e moshuar dhe zhvilloi një marrëdhënie të shkëlqyer me dikë që dikur kishte qenë kaq e mbyllur. Përmbytja e pelenave. Cila është puna juaj e ëndrave? Aktor, muzikant, pastrues i vendeve të krimit? E po, për pastruesit që punojnë për kompaninë me vendodhje në Florida, Crime Scene Cleaning, me siguri që është kjo e fundit. Përveç detyrës vërtet të rëndë të pastrimit të skenave të krimit, ata shpesh thirren për të trajtuar shtëpitë e mbushura me mbeturina, të cilat mund të jenë në gjendje mjaft të rënda. Por asgjë nuk mund ta kishte përgatitur ekipin për një shtëpi që ata kishin për detyrë ta pastronin në fillim të vitit 2021. Ky është një mal me pelena të përdorura. Pelenat dhe astëkët higjienik arrinin nga dyshemeja pothuajse deri në tavan, dhe përveç pelenave ka edhe grumbuj mbeturinash të tjera kudo. Siç rezulton, sistemi hidraulik ishte prishur dhe kjo ishte zgjidhja e pronarit. Me siguri që vetëm gjysma e atyre pelenave duhet këtë kushtuar sa dy fishi i çmimit të një hidrauliku, por grumbullimi është një sëmundje mendore dhe shpesh nuk mund të shpjegohet logjikisht. Megjithatë, nuk mund të mohohet se sa revoltues duket ky vend. Për fat të mirë, gruaja që jetonte këtu vendosi të largohej dhe të kishte një fillim të ri. Megjithatë, nëse do të isha agent pasurisht të paluajtshme, me siguri do t'ja tregoja atë video ndonjë blerësi potencial. Mbeturinat e TikTok. Të gjithë e kemi provuar, kur vjen një mysafir dhe bëhet pak rrëmuj, ose thjesht nuk keni pasur kohë ta pastroni vendin siç duhet. E po është e sigurt të thuhet se një TikToker me emrin mjaft interesant Fat Anime Fanboy nuk e ka kurrë atë problem. Jo sepse ai është gjithmonë i rregullt, por sepse dhoma e tij e gjumit është kaq tmerrsisht e çrregullt, saqë askush s'do donte të vinte tek ai në radhë të parë.
Në janar 2022, Fanboy u nis në një mision për të pastruar dhomën e tij të gjumit, duke hequr nga një grusht mbeturina çdo ditë. Po, vërtet e çuditshme. Në vend që thjesht të pastroj pislokun e grumbulluar në dhomë, djali merr një grusht të vetëm mbeturinash në ditë dhe e dokumenton atë në TikTok. Përjaft të tëra i nuk bëri asnjë grop në masën e mbështjellësve të ushqimit, shisheve bosh dhe kutive të picave. Por në ditën e 180 mund të shihni dyshemen më në fund. Me këto ritme, ai mund të arrita pastroj të gjithë dhomën kur të ketë arritur moshën 40 vjeçare. Është ironike, me të vërtetë, vëbas se ka humbur shumë gjëra për shkak të asaj dhome të parregullt. Shtëpia e birrës. Në fund të një jave të gjatë dhe të vështirë, nuk ka asgjë më relaksuese se sa të hapësh një pije të ftohtë, por një burr nga Pensilvania e çoi këtë ndjenjë në ekstrem. Pasi u dëbua sepse nuk paguan te qiran, ish-qiramarrësi e braktisi pronën dhe e la në një gjendje që mund të përshkruhet vetëm si kaos i plot. A keni parë ndonjëherë kaq shumë kanaçe dhe kuti birre? Dua të them, ky njeri e donte seriozisht Bud Light. Kanaçet arrin aq lart saqë qiramarrësi me sa duket kishte bërë edhe rrugë me kutitë e picave për të provuar të qarkullonte në këtë rrëmuj. Sepse kështu zgjidhet problemi. Gjeniale, sipas fqinjit të tyre, burri kishte jetuar atje për 17 vjet përpara se të dëbohej. Periudhë e cila mendoi se shpjegon sasinë e madhe të plerave. Gjoja më e keqe për të gjithë këtë është se personi që po filmonte ishte në fakt pronari i ri, i cili kishte idenë të tmerrshme për ta bler pronën pa e parë në fillim. Nuk mendoj se ai do ta bëj këtë përsëri dhe dyshoj se ai do të blej ndonjëherë Bud Light pas kësaj. Për te i pastrimit. Deri tani kemi parë disa shtëpi vërtet të ndyra, por në vitin 2017, youtuberi Stanley Genadek vendosi të eksploronte një shtëpi kaq të ndyrë sa u mor nga qeveria dhe u planifikua për shembje. Thjesht hyrja brenda saj ishte e vështirë, pasi dera mezi hapej. Kur mundi të hynte, ai menjëherë kuptoi pse kishte qenë aq e vështirë. Kudo kishte mbeturina. Grumbullit arrini 1.2 metra në disa vende. Në pjesën e pasme ishte një grumbull i madh pelenash të përdorura. Për më tepër, kishte mbetje njerëzore në tavan. Si është një gjë e tillë e mundur? Asgjë dua ta di. Është shumë e qartë pse pronari i shtëpisë nuk po përdorte banjën. Vetëm shikojeni atë. Ndërsa çdo gjë në lidhje me këtë vend është e tmerrshme, problemi i grumbullimit të plerave për pronarët e shtëpisë u bë kaq i rëndë dhe ata vazhdonin të jetonin mes gjithçkaje.